rreth 700 banorë të fshatit Çullas të Kurbinit do të lëvizin normalisht fal ndërtimit të rrugës. 50 milion lekë të reja është fondi që do të përdoret për shtrimin e 2.5 km rrugë që lidh fshatin Çullas me autostradën Tiranë-Lezhë. Rruga fshatit Çullas prej vitesh ka qenë në gjendje mjaft të vështirë, gjë e cila u ka vështirësuar jetesën banorëve të zonës. Ata shprehen mjaft të lumtur për fillimin e punimeve në këtë rrugë, pasi gropat, pluhuri dhe balta u kanë vështirësuar jetesën. Ne kemi vështirësuar shumë sa se nga fëmijët, nga që kemi transport në, domthonë, arsimin shumë larg, po edhe me mjetet, po edhe nga banorët që dikush s'ka kushte si televizin me mjetet e tyre, domethënë jo pluhuri, jo nga gjithçka. Po, dhe ishte domosdoshme, kërkesa ka qenë me kohë, kështu që falenderojmë shtetin. Unë jam lehë më rrit që do mshit fshat. Edhe ka një 25 vjet që na japi një premtim meshtru. Të thonë, du të shtrim nesër, du të shtrim mas nesër. Ne na intereso që ne i adim për faliminderit ati që është bon shkaktar, ma te për i adim për faliminderit qeveris se na vuni dorëm të rast, me shtru, se ne na hishi bile më të përsekuturit ishin gratë, kalamajtë dhe fëmijët që shkojnë në shkollë. Ne intereso ma te për si kjo rrugë është rrugë kryesore që lidhë rrugën e vjetër me autostradën. Edhe këtu janë lëvizje e krejt popullatës. Zëdhënësi i bashkisë së Kurbinit tregon se rruga po ndërtohet me financim nga buxheti i shtetit shqiptar dhe se ndërhyrja në këtë rrugë ishte më së nevojshme. Bashkia Kurbin në kuadrin e angazhimeve të veta për përmbushjen e detyrave ndaj qytetarëve të Kurbinit janë edhe rrugët që lidhen gjithë territorin e Kurbinit. Për pasoj të dy përmbytjeve mjaft të bujshme të mëdha që kanë ndodhur me rrata si pak muaj më përpar, rrugët e Kurbinit u bën shumë problematike. Realisht kjo rruga ku jemi ne ka qenë rrugë problematike prej vitesh, prej 20-25 vitesh, ku nuk është vendor, çuditërisht nuk është vendor, sepse kjo zonë me 2-3 mijë banor, që është e brit rrugës nacionale Laç Milot dhe në këmbë të autostradës ka qenë e gjitha gropa ku krijoheshin vështërsi të panumërta në lëvizjen e njerëzve, të fëmijëve, të gjithçkaje. Bashkia Kurbin bëri projektin këtë vit dhe qeveria shqiptare u përgjigjë projektit me investimin e fondit prej 50 milion lekësh. Kjo rrugë është kap një segment prej 2.5 kilometrash, lidh rrugën nacionale në Çullas dhe deri që përfundon autostradë. Kjo është pjesa e parë e investimit dhe është bërë edhe projekti për pjesën e dytë të investimit. Ky investim, ky projekt parashikon shtrimin me kaldrëm dhe deri në procesin e përfundimit të asfaltit. Banorët e zonës së Çullazit, fal ndërtimit të rrugës do të kenë mundësinë që të lidhen më shpejt me tregjet për të nxjerrë produktet e tyre, gjithashtu të lidhen më shpejt me akset kryesore.